Ashtë në një! Në orën 9:45 minuta, opozita blokoi autostradën Tiranë-Durrës pranë Vorës në shenjë proteste ndaj qeverisë. Lideri i opozitës Lulzim Basha, aleatët dhe deputetët e Tiranës vazhdojnë të qëndrojnë në autostradë së bashku me mbështetësit e tyre. Përmes një video live nga Vora, lideri i opozitës ka kërkuar largimin e Ramës. Kundër qeverisë që burgos popullin dhe liron kriminalët. Në reagimin pas tërheqjes së qeverisë në lidhje me taksën e rrugës së Kombit, Basha theksoi se mosbindja civile do të vazhdojë. Sipas kryetarit të Partisë Demokratike, Rama duhet të heqë tërësisht taksën për këtë rrugë, si do të lirojë protestuesit.